dhe punë në thollësi të tokës, është gjetur naftë që ai po e vlerëson të një cilësie shumë të lartë. E zbuluar është e cilësisë më të lartë. Është hera e parë që kjo ndodh në vendin tonë, sepse burimet e naftës që janë zbuluar në shkuarën dhe që janë shfrytzuar dhe shfrytëzohen akoma, siç është për shembull Patos Marinza, janë burime të një nafte të rëndë që si e tillë përdoret për bitum solar, por nuk është një naftë që mund të hyjë në konsumin e automjeteve. Dhe vlera e saj është shumë modeste. Ndërkohë që sipas analizave të bëra në laboratorin e Hollandës, nafta e zbuluar në zonën e Shpiragut është një naftë e të njëjtës cilësi me naftën premium të Arabisë Saudite.